Kur ka ndodhë, qa ka qa u bo, mos po pengona na i sam. O, kanë hi me vjedh. Qa u bo, vlla, qa u bo, kush o ky motorist, kështu. Kush po ma bësh life-in. Shlife. Kujdes, aty djalë. O, vllezi! O, vllezi! O, më i joni, ej, se pe merr ky këta, po ec. A, a shkova? A, dej! A, ja, s'këcaj, a? Po, pra, miq, po, pra! Oj, Letina, që edhe dhe shllaj pa njeri. Ua, po mi prish televizora, do të njërë. I paska gomat e mira, a? Hej, u fascinova që dikush po dhe me vozit. A po shë, deti që e dhezi. Dhe që e dhezi po dhe vozite. Ja, Letina po hypë që aty? Jo, me hypë zguxoj. S'guxon as jo? Aj, me det. Ty, zotni të lumt që e dheze kështu, për ndryshe, ja miq, e kuptu që nuk një o me lodër, është e vërtet, apo i vërtet. Bravo. Edhe që A mundesh me na tregu fytyrën tash si përfundim? E, shoku, Një shoku fytyrë. face reveal. Prr, Hajde. Leo. Ah, shoku jam Leo. Leo, Ja, ja, Leo, duhet. Hajde, duhet me kësi gjëra, një me trotinet elektrike, një ditë dalim, të na hypin këta, sa shumë e madhe. A bën që shto? Me bo kombinimi. Faleminderit, ishte Leo, Leo Berisha, kolegu ynë, hajde dorë trokitje. E, gjeloza, gjeloza, hajde dorë trokitje. Qa ashtu? Hajde, gji, shko një shveng aty për këtë bukuroshin. Zaburë, rritë e rritë se Ke bukur, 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 RS, sa ke 750, a sa ke ky? A, va, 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 i egër, valla, i egër. Ja, po që dhe i kur. Aj, kjo ka i mirë shtu për me dalë me eca, a? Po, kryen gjanat buhen, gjanat, elementet, s'kem çka me bo.